Blektoria dega kryesore i bujqësis është në një trend të rënjë të shpejtë të numri të krejërëve, që po nëzitën nga pakësimi popovusis në zona rurale, rënja e preferencave të brezit të ri për të angazhuar në këtë sektor dhe konkurenca nga produktet e importit. Blektoria Dega Kryesore Bujësis është në një trend të rënjë të shpejtë të numri të kryerëve që po nëzitën nga pakësimi popullësis në zona rurale. Rënjë e preferencave të brezit të ri për të angazhuar në këtë sektor dhe konkurenca nga produktet e importit. Këtë trend pritet të thelohet më tej në vitet në vijim, nëse produktiviteti në bujësi nuk rritet edhe se paga mesatare në sektor, vijon të ke diferencë të lartë me pagën mesatare në vëndë. Ministria bëjësis në një analistë të posaqme për sektorin vërenë se rënja e numri të krejreve si në gjethë dhi e dele, po ndodhë si në ekonomit familjare ashtu edhe në fermat që më barështojnë për biznes. Qmime të produkteve të bulmetit të cila dy vitet e fundit jenë rritur edhe nga rënja e prodhimit të qumshtit në vënd, do të rritën më tej në vitet në vijim. Rënja e krejreve në familjet e fermerve ishte e pritshme, kryesisht prej plakjes e popullësis, por Ministri e Bëjsis po shikon me shqytësim tendencen e ulljes në numri të fermerve të orientuar ndaj tregut. Mbashtimi ekstensiv i deleve dhe dhive është një tradit që aktualisht nuk po të fermerë bari të rinjë, pasi ka mundësi të kufizuara eksporti në një periudha fatë shkurtor, përshka këtë kufizimeve nga mungesa e fuqis punëtore në zonat rurale dhe fitimit të ullët. Pa mbështetje me fonde publike, Egziston në reziku që shumë fermerë të braktisin bërshtimin e tyre, raportoi i Ministria Bëjësis.